Shqipëria feston 112 vjetorin e shpalljes së pavarësisë. Më 28 nëntor të vitit 1912, Ismail Qemali ngriti flamurin në Vlorë, duke shpallur Shqipërinë shtet sovran dhe të pavarur. Prej ditës, sheshi liria në Durrës është veshur kuq e zi. 28 nëntori për të gjithë shqiptarët njihet si dita e flamurit, por apo rjetuhet kudo njësoj kjo ditë në qytetin e Durrësit, Adrianet Televizion vëzhgoi pjesë të lagjet të qytetit, ku atmosfera festive ndihet pak, për mos të thënë fare. Nga pamjet e marra nga operatori i Adrianet, shihet qartë se si zonat të tëra në Durrës nuk kanë asnjë simbol feste. Rreth rrotullimi përpara pallatit të sportit Ramazan Jala, sheshi përpara stadiumit të qytetit, hyrja për në zonën e Shkozetit, janë pjesët ku janë fokusuar pamjet, dhe gjithçka duket qartë. Asnjë flamur kombëtar, asnjë simbol kuqezi, për të treguar se dhe në këto pjesë të qytetit festohet. Kjo nuk është hera e parë që ndodh kështu. Në Durrës gjithmonë janë të zbukuruara pjesët kryesore si sheshi liria dhe çdo pjesë tjetër e qytetit lë për të dëshiruar. Pamjet flasin se në këto zona asgjë nuk tregon se jemi në nëntorin festiv. Panorve u privohet e drejta për të pasur një zbukurim festiv në lagjet e tyre. 28 nëntori është dita më e rëndësishme e Shqipërisë, ndaj sot Adrianet i uron të gjithve gëzuar ditën e pavarësisë.